Të nderuar shikues, në Ditarin e orës 13 do të ndiqni. Drejtuesja e krimeve të rënda u përballë sot me Komisionin e Pavarur të Kualifikimit, konstatohen probleme me pasurinë dhe për çështjen Shullazi. Ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka apelon palët politike të bëhen bashkë për çeljen e negociatave. Diplomati i BE-s theksoi operacionin Forca e Ligjit dhe reformën zgjedhore. Por opozita do të nisë stin protestash në mbledhjen e kolegjit të kryetarëve. Partia Demokratike pritet të vendosë sot për strategjinë e aksionit opozitar. Në agjendë data 20 shkurt. Zonja dhe zotri, ju përshëndes, mirë se vini në Ditarin në orës 13 këtu në ekranin e A2 CNN. Në minutat të në vijim, gjithashtu do të keni mundësi të informoheni për të tjera pika si këto. Luigi Di Maio zemron Francën. Deklarata e zëvendës kryeministrit italian se Franca shfrytëzon Afrikën dhe nxit emigracionin ka shtyrë autoritetet e Parisit të thrasin ambasadorën italiane në vend. Në një atmosferë magjike, shtëpia e famshme e modës Christian Dior prezentoi koleksionin e ri Pranver-Ver 2019. Pasarela u shndrua në një tent cirku ku nuk munguan akrobacitë e klonët. Tekniku 55 vjeçar Skënder Gega dhe klubi i Partizanit kanë rinovuar sot kontratën me Spalve, e cila do të jetë e vlefshme deri në vitin 2020. Të nderuar shikues të ekranit të A2 CNN, gjatë minutave në vijim do të jemi me koleget tona, Klementina Senkollari, e cila do të na sjellë të rejat e fundit nga selia e Partisë Demokratike mbi përgatitjen e protestave nga ana e opozitës, ndërsa Elona Gjulmi ndoqi dhe prezantimin e prioriteteve të presidencës rumune të Bashkimit Evropian. Në këto momente do të zhvendosemi fillimisht, do të ndalemi me gazetaren tonë, Elona Gjulmi, pranë qendrës për informim të Bashkimit Evropian në kryeqytet. Elona, specifikisht çfarë prioritetesh u renditën sot për presidencën rumune dhe si rrjedhoi edhe për Shqipërinë? Po Alba ishte ambasadori i Rumanisë i cili prezantoi të gjithë prioritetet që do të ketë presidenca rumune në këtë 6 mujor në krye të BE-s, dhe ndërto është dhe zgjerimi i Ballkanit. Kujtojmë që prej vitesh ka qenë prioriteti të gjitha presidencave, gjithashtu dhe migracioni, përshtatja dhe krijimi i kushteve sa më të mira të emigrantëve që synojnë të vinë në Bashkimin Evropian. Megjithatë, gjatë prezantimit ishte edhe fjala e ambasadorit të Bashkimit Evropian, zoti Luigi Soreka, ajo që tërhoqi vëmendjen. Ai dha një prononcim për mediat ku foli për situatën politike në Tiranë, konkretisht për reformën zgjedhore dhe bashkëpunimin me dispalve, për protestat e opozitës, gjithashtu dhe për marrjen e kryeministrit, marrjen e detyrës së ministrit të jashtëm. Për më tepër ju ftoj të ndiqni prononcimin. First of all, I think I find very encouraging that yesterday the Parliament has decided to extend the mandate of the ad hoc committee. Së pari më duhet të them që për mua është shumë inkurajuese fakti që u mor vendimi dje në Parlament për të zgjatur për të zgjatur më tej mandatin e Këshillit të Posaçëm. This gives more time to all parties to find inside the political will to understand that the electoral reform is relevant, first of all, for the Albanian citizens, but also relevant for the European Union. Dhe kjo besoj u jep kohë të gjitha partive politike që të gjejnë edhe vullnetin e duhur në mënyrë që të ketë pra arritje pozitive, por edhe për të kuptuar që mbi të gjitha kjo është një gjë pozitive për qytetarët e Shqipërisë, por edhe për BE-n. Po Alba, siç mundët ta shikonit, ishte i qartë ambasadori i Bashkimit Evropian kur foli për bashkëpunim me Spalve. Pikërisht për këtë çështje, se si do të vazhdojnë reformat e mbetura nga viti i kaluar, unë pyeta disa prej deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë që gjithashtu ju ftoj të ndiqni. Çfarë do lloj reforme do të kërkoj bashkëpunimin e opozitës dhe mazhorancës, dhe që kjo të ndodh patjetër që kërkon
një mundësi të cilën duhet ta japi mazhoranca. Deri në këtë moment nuk e ka dhënë, ndaj dhe ka një ngërç dhe një konflikt politik që t'ju them vërteta nuk është parë asnjëherë në këto 27-28 vite tranzicion në Shqipëri dhe palët janë më të polarizuara se kur. Për këtë çështje kemi folur mjaft qartë. Reforma zgjedhore është shumë e rëndësishme, por jo e mjaftueshme për të garantuar zgjedhje të lira dhe ndershme. Dhe kemi përmendur një sër çështje të cilët duhet të adresohen nga ekzekutivi, të cilat fillojnë që nga 1.4 milion kartat të cilave ju s'ka dona fati dhe me ritmet aktuale të nxjerrjes kartave të reja do duhen më shumë se 2 vjet që të pajisin qytetarët. Si reforma pothuajse është gati të shpunuar fal një ekspertizë shumë të mirë të ekspertëve më të mirë, sikurse është edhe jeta politike parlamentare e cila duhet zhvillohet në mjediset e kuvendit. Unë e vlerësoj dhe ndoqa me interes edhe mesazhet që dha qoftë për mazhorancën dhe kryesisht për opozitën, por për gjithë parlamentarët që koha shumë e shkurtër dhe ne duhet të vazhdojmë të thellojmë reformat. Dhe Kuvendi i Shqipërisë krahas reformës zgjedhore ka dhe një sër detyrimesh të tjera të cilat duhet i përmbush. Pra Alba, si që e patë, të gjithë palët flasin për bashkëpunim, por nëse ky bashkëpunim do të ndodh, mbetet për të parë në muajt në vijim, nga ajo që do të vendoset në Partinë Demokratike dhe ajo që do të vendoset në kryesinë e kuvendit, se si palët do të vendosen bashkëpunojnë me njëri tjetrin. Kujtojmë që një ditë më parë reforma zgjedhore u shtyp me 1 muaj. Elona Gjulmi, unë të falenderoj që sot u ndodhe në qendrën e informimit të Bashkimit Evropian për të ndarë me ne të gjitha detajet dhe prioritetet tashmë të artikuluara nga presidenca e radhës në Bashkimin Evropian, ajo rumune. Faleminderit për gjitha detajet, Elona. Ndërkohë, opozita ka paralajmëruar nisjen e protestave për largimin e kryeministrit Edi Rama dhe përgatitjen e zgjedhjeve përmes një qeverie tranzitore. Pritet që një protestë e madhe të organizohet në datën 20 shkurt, ndërsa paradite kryetari demokrat thirrri kolegjin e kryetarëve dhe pasdite mbledhjen e kryesisë për të vendosur mbi strategjinë e aksionit opozitar. 20 shkurti është datë simbolike, të cilën Partia Demokratike e ka shfrytzuar her pas here për protesta. Këtë vit përkon me 28 vjetorin e rrëzimit të shtatores së diktatorit Enver Hoxha. Do të jetë në këto momente gazetarja jon Klementina Senkollari, e cila është në selinë e Partisë Demokratike, për të na dhënë pak më shumë detaje për mbledhjen e Këshillit të Kryetarëve, e cila po zhvillohet dhe vijon dhe në momente që ne po flasim. Klementina, pavarësisht se mbledhja vijon edhe tashmë që ne të dyja po komunikojmë, a ka detaje të zbardhura nga aksioni opozitar, të cilat pritet të jenë sot një agjendë mirë përcaktuar për stinën e madhe të protestave? Po Alba, për më shumë se sa 120 minuta po vijon mbledhja e kolegjit të kryetarëve, thirrur nga kryedemokrati Lulzim Basha, siç e përmendet edhe juve, është një mbledhje me dyert të mbyllura, por burimet tona pranë kësaj mbledhje thonë se kryetari i Partisë Demokratike i ka kërkuar kryetarëve të degëve, të cilët përbëjnë kolegjin e kryetarëve, që të angazhojnë të gjitha strukturat e Partisë Demokratike për pjesëmarrje masive në protestat që do të thrasi opozita e bashkuar. Zoti Lulzim Basha ka kërkuar angazhim të strukturave, angazhim të deputetëve të Partisë Demokratike për të shkuar der më der me qëllim numrin më të lartë të pjesëmarrësve në protestat që ka thirrur opozita. Referuar datës së protestës, sikurse përmendet dhe ju, data 20 është data më e afërt dhe më e mundshme, megjithatë nuk përjashtohen mundësitë që të kemi protesta të tjera më të vogla në numër përpara se sa të kulmojnë me këtë të madhe në datën 20 shkurt. Megjithatë, data përfundimtare do të përcaktohet në mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike gjatë pasdites. Në orën 18, zoti Lulzim Basha do të mbledhë sërish kryesinë, sikurse edhe një ditë më parë, për të përcaktuar përfundimisht se kur do të zhvillohet protesta e madhe dhe se si do të angazhohen strukturat e Partisë Demokratike. Kujtojmë që edhe një ditë më parë në kryesi zoti Lulzim Basha ka kërkuar ngritjen e shtabeve të Partisë Demokratike në gjithë Shqipërinë me qëllim këtë angazhim dhe mobilizim të gjithë strukturave dhe degëve të Partisë Demokratike me qëllim realizimin e një proteste sa më të madhe, atë që Partia Demokratike dhe opozita ka konsideruar si dhënie zë të revoltës popullore me qëllim largimin e Edi Ramës nga pushteti. Klementina, unë të falenderoj për të gjitha detajet që ndave me ne në këtë orë nga selia e Partisë Demokratike. Sigurisht nga ora në orë do të kemi komunikimet të tjera bashkë.
Ne do të mbetemi për diskutuar për aksionin e opozitës, por jo vetëm, me të ftuarin e orës 13 këtu në Ditari në A2CNN. Është tashmë me ne në studio ish presidenti i Republikës, tashmë kryetari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, zoti Bujar Nishani. Mirëdita dhe mirëserdhët. Faleminderit për ftesën, kënaqësi. Zoti Nishani, riktheheni në arenën politike në krye të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, që u votbesoi në zgjedhjet e kësaj fundjavë për të drejtuar këtë forum të rëndësishëm. Pse vendosët të riktheheni? Mendoj që sot është momenti i kontributeve shoqërore dhe qytetare nga gjithkush. Situata është tetë e vështirë. Kemi një sistem të tërë në kolaps. Kemi në kolaps sistemin e institucioneve, një administratë shtetërore e cila nuk ofron asnjë shërbim qytetarëve, përkundrazi mbërthyer nga një korrupsion i pa identifikuar më parë. Kemi në kolaps sistemin ekonomik. Kemi në kolaps, le të themi, besueshmërinë e frymës për ndryshim tek shoqëria në tërësi, dhe kemi një situatë e cila në fakt, pavarësisht konceptit të emigracionit që përfshin vende në zhvillim si Shqipëria, por në Shqipëri prej 3 apo 4 vitesh kemi një hemoragji sociale, një hemoragji të madhe shoqërore, e cila rrezikon ta zhbëjë në tërësi shtetin dhe vendin. Pra në këtë situatë unë mendoj që në këtë problematik kaq të komplikuar edhe kaq të kalcifikuar të së keqes, për secilin ka një detyrim qytetar për të angazhuar. Pra rikthimi juaj nuk përbën një moment rastësor. Ka të bëjë me momentin në cilën ndodhet vendi, rrethanat. Shiko, unë jam një njeri i cili jam investuar në politik prej vitesh, ashtu siç dikush është investuar në gazetari, dikush është investuar në biznes, dikush në jetën akademike, shkencore, dikush në çështjet e bujqësisë, të turizmit. Pra, secili zgjedh një fushë të jetës që ka pasionin dhe i ka dhe përkushtimin. Angazhimi dhe investimin ka qenë politik. Ndaj unë nuk mundi shmangesh angazhimit politik. Por thash edhe një herë, çështja e përfshirjes në këtë formë sot është çështje e përgjegjësisë dhe detyrës qytetare për të dhënë një kontribut caktuar në një formë apo në një formë tjetër. Është brenda një strukture të një partie politike, mund të ishte një formë tjetër, por gjithmonë është në funksion të interesit publik. Zoti Nishani, ishit më pranë strukturave, por edhe procesit të zgjedhjeve të brendshme këtë radhë në Partinë Demokratike. Si është dukur në tërësi ky proces zgjedhor? A mund dhe a duhet bëhen ndryshe dhe këto ndryshime a do të reflektohen tashmë edhe në rezultate eficiente për Partinë Demokratike? Shiko, një parti politike është një klub politik. Një klub politik ku secili bashkohet me vullnet, bashkohet sepse beson në disa parime dhe kërkon që përmes këtij angazhimit në këtë klub politik të jetësojë në veprimtari ato parime politike për cilat i beson. Kjo është partia politike në tërësinë e kuptimit të saj. Në procesin e jetës partijake, jetës organizative, 2 elemente janë thelbësor: gara dhe transparenca. Asnjëherë dhe askush nuk mund të pretendojë për një përkryrje të proceseve, sepse nuk vetë përkryrja është një proces i cili zor ta besosh për ne toksorët. Pra, derisa ekziston gara dhe së dyti transparenca, besoj që është pozitive. Dhe të dy këto element unë i evidentova qoftë në zgjedhjen e Këshillit të Ri Kombëtar, qoftë në të kryesisë edhe të sekretariatit të Partisë Demokratike. Gara dhe transparenca patjetër që japin dhe pritshmëri të larta. Kështu që në këtë kontekst unë besoj që tashmë strukturat e reja të Partisë Demokratike kanë një raport të lartë përgjegjësie në atë që kanë pritshmëri qytetarët. Megjithatë, në këtë rikthim tuaj në Partinë Demokratike e gjeni këtë subjekt politik me një ekip pothuajse tërësisht të ri, apo jo? Si është të bashkëpunoni me Partinë Demokratike pa ish bashkëpunëtorët tuaj ndër vite? Nuk është tërësisht i ri, 2 gjëra desha të them. Së pari kemi një ndërthurje të gjeneratave. Kemi një ndërthurje të eksperiencave. Kemi edhe një ndërthurje padyshim edhe të vizioneve dhe të pikpamjeve për çështje të caktuara. Dhe besoj që kjo është e natyrshme në një parti të madhe, siç është Partia Demokratike. Së dyti, që desha të theksoj, duhet kemi parasysh që nuk janë gjithçka vetëm strukturat formale. Pra, vërtet kemi një kryesi me 15 antarë të zgjedhur, një pjesë tjetër të kooptuar, kemi një këshill kombëtar me 300 antarë, por duhet kemi parasysh që një parti politike dhe parti e madhe politike ka shumë më tepër se sa kaq. Pra, ka strukturat në bazë, ka organizimin në bazë, ka antarësinë e saj, ka simpatizantët e saj, ka votuesit e saj, dhe që të gjithë janë pjesë e këtij klubi politik, të gjithë janë pjesë e historisë, por më shumë dhe janë pjesë e rrugtimit që duhet bëjmë së bashku. Struktura nuk është gjithçka, por pa diskutim që është pasqyra më e mirë.
Është një pjesë patjetër, reflekton vullnetin e asaj që unë thash baza. Tashmë mund ta flisni edhe si kryetari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike për aksionin opozitar të cilin e presim nga momenti në moment të nis. Është zotuar Partia Demokratike dhe jo vetëm, edhe aleatët për një stin të re protestash. Çfarë mendoni zoti Nishani se duan të dëgjojnë sot shqiptarët që t'i bashkohen opozitës në rrugë dhe me protestat të cilat janë zotuar se do të jenë të forta deri në rrëzimin e kryeministrit? Këshilli Kombëtar mori një vendim politik për të nisur një aksion politik. Detajet e aksionit politik ja delegoi kryesisë Partisë Demokratike, e cila ditën e djeshme ka diskutuar dhe ka piketuar pikërisht platformën në tërësinë e saj të këtij aksioni politik. Aksioni politik nuk është vetëm protesta, një nga elementet e këtij aksioni politik është protesta, se po aq e rëndësishme sa ç'është protesta është dhe komunikimi dhe kontakti me qytetarët, pra me bazën, në çdo rrugë, në çdo qytet, në çdo fshat të vendit. Po aq e rëndësishme është dhe platforma qeverisë e opozitës dhe alternativa qeverisë e opozitës. Po aq e rëndësishme është dhe thithja dhe integrimi i kapaciteteve qytetare intelektuale të grupimeve të ndryshme shoqërore. Pra është një kompleksitet i tërë elementesh që janë brenda kësaj platforme dhe këtij aksioni politik. Që patjetër që protestat kanë vendin e saj, se në fundit duhet që edhe të manifestojnë pikpamjen e qytetarëve që duan një përballje të fortë me këtë situatë problematike që neve kemi sot. Dhe përballja e fortë shpreh dhe kulmon tek protesta, por nuk është e vetmja. Jeni një figurë me dekada karrierë politike mbi supe. A besoni se kjo formë të protestuarit do të çojë deri në rrëzimin e Edi Ramës? Protesta ka forma të ndryshme. Gjithmonë protesta është shprehje e vullnetit politik të qytetarëve, të bazës, le të themi. Përgjegjësia e drejtuesve ka që çdo hap të protestës të reflektojnë atë formë të sjelljes publike dhe shoqërore që kërkon në tërësi shumica dërmuese e shoqërisë. Shumica sot dërmuese e shoqërisë është jo vetëm e zhgënjur, jo vetëm le të themi në një farë mënyre e tradhtuar, por shikon që është e goditur rënd nga modeli i qeverisjes, për sa kohë një qytetar e ka të rrezikuar të nesërmen e tij, të nesërmen e familjes tij në kuptimin ekonomik, në kuptimin e sigurisë, në kuptimin e perspektivës së fëmijëve të tij. Patjetër që kjo sjell në një mënyrë apo në një formë tjetër një reagim të ashpër qytetarëve shqiptar. Ky reagim dhe kjo energji pakënaqësie dhe kundërvënie duhet kapitalizohet në aksion politik dhe i vetmi instrument që një sistem politik, një shoqëri ka për të kapitalizuar në instrument politik pakënaqësinë e qytetarëve janë partitë politike. Në këtë rast Partia Demokratike është alternativa e vetme, e cila duhet të marrë dhe të le themi jetësoj besimin e qytetarëve, ta përkthej pra këtë në besim ndaj saj dhe ta udhëheq procesin. Megjithatë, zoti Nishani besoj se bijem dakord se ka një ngopje të opinionit publik me të dyja anët e politikës. Madje është humbur dhe besimi edhe tek opozita. A ka një mënyrë për ta rikthyer këtë? Qoftë dhe me aksionin opozitar dhe vendimarrjen e ditëve të ardhshme. Padyshim, shiko, politika ka konsumin e saj, por barazimi i të dyja anëve të medaljes, në një farë mënyrë më shumë të unë e shikoj si një sponsorizim që vjen nga ai që është i konsumuar dhe nuk ka asgjë çfarë të ofrojë qytetarëve shqiptar, dhe ai që është i konsumuar dhe s'ka asgjë për të ofruar qytetarëve shqiptar është qeveria, është modeli i qeverisës, model që e ka çuar shtetin në kolaps. Nuk është opozita që e ka çuar shtetin në kolaps. Opozita unë mendoj që duhet që të ofrojë alternativa dhe pikpamje të saj konkrete për çështje të caktuara ekonomike, sociale, sigurisë, por edhe të fushave të tjera për që shqiptarët janë të interesuar. Dhe në optikën tuaj, cilat do të ishin këto alternativa, zoti Nishani, cilat duhet të dëgjojnë qytetarët shqiptarë nga opozita tashmë? Së pari urgjentisht duhet të kthyer hapësira e lirisë ku qytetarët të vendosin politikisht se çfarë duhet bërë me shoqërinë tonë. Sot është azgjësuar hapësira e lirisë, jo në kuptimin që mund të thuash një fjalë në Facebook, në internet apo në kafene me shokët. Por është azgjësuar hapësira e lirisë për të konkuruar idetë. Për sa kohë sot zgjedhjet nuk garantohen për këtë konkurrencë të lirë, pra zgjedhjet përcaktohen nga grupet kriminale, zgjedhjet përcaktohen nga paraja e pisës, zgjedhjet përcaktohen nga forca e dhunshme e pushtetit dhe manipulimi i pushtetit, nuk kemi një hapësirë për të konkuruar dhe është ABC-ja e demokracisë. Detyra e parë emergjente e opozitës është të rikthej këtë hapësirë të lirisë për qytetarët. Pastaj, qytetarët dëgjojnë, vendosin se cila alternativë duhet që të marrë në dorë menaxhimin e fateve të shoqërisë. Edhe a shërben për këtë objektiv skenari një qeverie tranzitore i cili po përmendet kaq shpesh orët e fundit? Së pari, çdo mekanizëm i cili garanton hapësirën e lirisë është i pranueshëm. Duhet gjetur dhe opozita unë jam i bindur që do punoj për të gjetur dhe për të ofruar këtë mekanizëm i cili të jetë i pranueshëm dhe garantues për hapësirën e lirisë. Thash edhe një herë, këtu nuk është çështje për të marrë një qeverisje, për të marrë një pushtet të caktuar, por në radhë parë emergjente është rikthimi i hapësirës së lirisë. Pastaj
çdo njëri të konkurojë për në mënyrë të drejtë të barabartë dhe qytetarët vendosin për alternativën që ata mendojnë që është më e mira. Zoti Nishani, kur flasim për rikthimin tuaj në Partinë Demokratike, kontributi juaj do të jetë referuar kompetencave që ju jep kryetari i Këshillit Kombëtar të PD-s apo do të shkojë përtek kësaj? Shiko, Këshilli Kombëtar është një organ konsultativ më i larti midis dy kuvendeve kombëtare, por organet që vendosin vendimmarrjen janë kryesia dhe lideri i Partisë Demokratike, dhe Këshilli Kombëtar gjithmonë do të jetë në mbështetje të vendimeve politike të cilat shkojnë në plotësim të atyre detyrave që ka përcaktuar Këshilli Kombëtar, qoftë në vendimin e tij, qoftë edhe në frymën që ka Këshilli Kombëtar. Megjithatë, kemi parë që mblidhet rrallë Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike, a do të ndryshojë diçka në këtë praktik me emërimin tuaj në krye të Këshillit? Kjo është një çështje e cila në fakt duhet të ecë paralelisht me frymën edhe me rrethanat, dhe mendoj që sot dinamika kërkohet të jetë shumë më intensive, dhe kësaj dinamike, këtij intensiteti që kërkohet, besoj që duhet i përgjigjet edhe Këshilli Kombëtar, qoftë në aspektin formal, qoftë në aspektin përmbajtësor. Zoti Nishani, pse keni mohuar kategorikisht mundësinë e kandidimit për kreun e Partisë Demokratike? A nuk do të ishte kjo një ambicie juaj në këtë rikthim? Jo, nuk ka lidhje ambicia me kreun e partisë, sepse neve kemi një kryetar të partisë, i cili në fakt ka mbështetjen masive të antarësisë, është votuar nga antarësia dhe me një vot goxha majoritare, ka mbështetjen e strukturave të Partisë Demokratike, ka marrë përsipër përgjegjësitë e tija, ka garancit për ta drejtuar Partinë Demokratike, kështu që në këtë kontekst unë mendoj që gjithë trupa drejtuese dhe organizative e Partisë Demokratike duhet të fokusojë energjitë në arritjen e fitores politike, e cila do të udhëhiqet nga leadershipi. Kështu që nuk ka asnjë lloj, asnjë arsye, asnjë rrethan dhe asnjë kontekst për të menduar garë në kryetar tek posti kryetarit të partisë. Pra vjonit jeni kategorik të ky interesim i vazhdueshëm i medias. Unë jam jo vetëm kategorik, por besoj edhe i sinqert në këtë çështje. Zoti Nishani, për fund, si ish presidenti i kësaj republike, duhet ju pyes se keni parë arenën e përplasjeve në replika, të cilat agravuan edhe në një gjuhë të ashpër mes dy institucioneve më të rëndësishme, presidencës dhe kryeministrisë, për çështjen e ministrit të jashtëm. Po unë kam përjetuar gjatë kohës që isha në zyrën e presidentit Republikës një situatë edhe më të vështirë, edhe më të egër. Mos harrojmë që atëherë, për të thënë të vërtetën, opinioni qeveria, pavarësisht agresionit që kishte ndaj institucionit presidentit Republikës, kishte arritur të manipulonte dhe të kishte një lloj mbështetje tek opinioni publik për punën dhe veprimtarinë e saj. Sot ka një konsum total, gati është kthyer në një lloj urrëtie jo në zhargonin e rëndom të kësaj fjale, të opinionit publik ndaj modelit të kësaj qeverisje. Kështu që kjo është një vimësie, një praktike e një kulture e cila në fakt buron nga tendenca për të uzurpuar gjithçka, për pushtet pakufishëm, por pushteti pakufishëm patjetër që bëhet për shkaqe të interesa krejt personale dhe të ngushta që në fundit konkludojnë te korrupsioni. Ndaj mendoj që sot është një vimësie, një praktike, dhe jam i bindur që institucioni presidentës duhet të vazhdojë të qëndrojë fort në mbrojtje të kushtetutshmërisë edhe në disa balanca pushtetesh. Pra, kthimi i dekreteve nga presidenti Meta për ju nuk ishte një hap i gabuar? Është përgjegjësi dhe detyrë, është përgjegjësi, detyrë dhe e drejtë e presidentit e Republikës. Shiko, presidenti i Republikës në interpretimet e gjykatës kushtetuese dhe në frymën e kushtetutës sonë është interpretuesi i parë i kushtetutës dhe është filtri i parë i vendimeve kushtetuese. Aq më tepër që sot jemi në një situatë pa imagjinueshme, kur prej kohësh nuk kemi as gjykatë kushtetuese, ndaj roli i institucionit presidentit e Republikës merr edhe një dimension akoma më të shtuar në gjykimin dhe parandalimin e problemeve kushtetuese që has legjislacioni. Dhe kemi shumë eksperjenca të hidhura të dhunimit kushtetues dhe parimeve të saj në legjislacionin e hartuar nga qeveria. Si e parashikoni relatën e orëve të ardhshme mes dy institucioneve më të rëndësishme, flasim sërish për presidentin dhe kryeministrin? Unë nuk kam ndonjë shpresë që kryeministri do ndryshojë qasjen e tij ndaj institucionit presidentit të Republikës dhe ndaj gjithë institucioneve tjera të shtetit shqiptar, flas për institucionet kushtetuese, sepse është pjesë e kulturës dhe kultura nuk ndryshon, kultura është e mbrojtur tek karakteri dhe ket identiteti personal i secilit prej nesh, por unë besoj dhe mendoj dhe do dëshiroja që të shikoja institucionet e presidentit e Republikës të vazhdonte të qëndronte në parimet të cilat edhe kushtetuta ja kërkon pikërisht presidentit e Republikës si garant i mbrojtjes së saj dhe i parimeve të kushtetues. Zoti Nishani, unë ju falenderoj edhe një herë që ishit sot këtu. Faleminderit për ftesën, kënaqësi që erdha tek juve dhe rrugë të mbar. Jeni në një rrugëtim ende të sapo nisur, por jam i bindur që do të jetë i suksesshëm. Faleminderit dhe suksese edhe për juve në këtë rikthim. Faleminderit. Të nderuar shikues, do të rikthehemi me të tjera informacione. Drejtuesja e krimeve të rënda u përball sot me Komisionin e Pavarur të Kualifikimit. Konstatohen probleme të saj me pasurinë. Bashkëshorti i saj që për një periudhë të gjatë kohore rezulton të mos ketë paguar taksa dhe detyrime të tjera ndaj shtetit. Tonika Prela deklaroi se nuk ka punuar e jetuar gjithkohës në këtë mënyrë dhe gjithçka ajo deklaroi ishte se ishin fitime në mënyrë të ndershme. Ndërkohë jep dhe këtë deklaratë lidhur me dy denoncimet e bëra në adresë të saj për ndërhyrje në dosjen Shullazit, të cilën do ta ndjekim
vetëm pak momente më vonë. Nga ana tjetër, një projekt ligji propozuar së fundmi nga Ministria e Financave synon ngritjen e korporatës së investimeve shqiptare. Kjo shoqëri aksionare e zotruar nga shteti do të jetë përgjegjëse për zhvillimin, por edhe menaxhimin e pronave shtetërore dhe investimeve të tjera në vend. Por ekspertët e shohin draftin me skepticizëm lidhur me kompetencat të cilat do t'i jepen kësaj kompanie. Qeveria kërkon të ngrej korporatën e investimeve shqiptare, një shoqëri aksionare me në krye shtetin, që harton dhe zbaton projekte investimi në pronat shtetërore. Ministria e Financave ka dërguar draftin për konsultim publik dhe ekspertët, ndonë se vlerësojnë këtë nismë, ngren shqetësime mbi kompetencat që i jepen korporatës. Është shumë i diskutueshme sa takon të drejtave që ofrohen kësaj agjencie dhe statusit paqartë sa takon mbi mbulimit kompetencave me institucionet e tjera që menaxhojnë asetet publike dhe fondet publike në tërësi. Krijimit të një avantazhi konkurrues të padrejtë sa takon projekteve dhe nga ana tjetër tërheqjes apo ushtrimit kompetencave që në thelb janë decentralizuar që lidhen në pushtetin vendor e tjerë. Pra në thelb e shoh si një eksperiment të paqartë. Projektligji parashikon se korporata e investimeve shqiptare mund të marrë në pronësi pronat shtetërore dhe të bashkëfinancojë projekte investimi duke kontraktuar privatin. Shoqërisë lejohet të marrë kredi, borxh i cili nuk do të njihet si borxh i buxhetit të shtetit. Korporata gjithashtu përjashtohet nga rregullat e prokurimit publik, ndërsa tek ajo mund të bëhen aksioner institucione financiare ndërkombëtare të zhvillimit si bergj. Sipas Preçit, kjo agjenci do duhet të bazohej mbi modelet e ngjashme në rajon, ku përveç se të promovojë investimet e huaja, të shërbejë si ndërmjetësuese dhe menaxhuese për të ulur korrupsionin dhe lehtësuar procedurat. Nga ana tjetër, ekonomia botërore përballet me shumë sfida të cilat jo të gjithë mund t'i kuptojnë. Në Davos, aty ku liderët botëror po takohen për forumin e përvitshëm ekonomik, gazetari CNN Richard Quest shkoi te klubi i hokejit për të shpjeguar pak më në detaj situatën. Paqja e maleve zvicerane, heshtja, një vend ku mund të mendosh në qetësi. Klubi i hokejit i Davos e bën prezencën e tij të ndihet, dhe kur ata stërviten, ti e kupton. Klubi është ngjitur me forumin ekonomik botror. Liderët duhet të vinë këtu për të mësuar një dy stile. Mendojnë lojtarët si problemet të sotme ekonomike, shpejtësia të dalit në sulm, egërsia kur gjërat shkojnë keq, vetëm të qëndruarit në këmbë është një sfidë. Më mendoni mua si ekonomin botrore, e brisht, e pasigurt, nuk di se ç'të bëj dhe kërkon të gjithë ndihmën që mund t'i japin. Pra dalim në akull për të parë me çfarë përballet bota sot. Brexit, ku askush nuk e di se çfarë po ndodh dhe të gjithë duket sikur po i bien rrotull. Pastaj është Amerika dhe Kina, që zgjen me njëra tjetrën për tregtin. Ekonomia botërore zë në mes mund të bjerë. Në fund dritja, pas disa vitesh me shpejtësi, vende si Kina po ngadalësohen dhe disa të tjera mund të bëjnë një ndalesë të papritur. Nëse nuk e bëjmë siç duhet, mund të mos dalë shumë bukur. Davos Hockey mund të mos jenë në vitin e tyre më të mirë, por ata janë një shembull i mirë për drejtuar ekonominë. E gjitha kjo tregon se nëse të gjithë shtyjmë në të njëjtin drejtim, në vend që ta ndajmë, ekonomia botërore mund të ketë një shans të qëndrojë vetë në këmbë. Richard Quest, CNN, Davos. Shohim dhe dinamikën e zhvillimeve ndërkombëtare orët e fundit. Franca thirrri ambasadorën italiane në vend për të kërkuar sqarime lidhur me deklaratat e zëvendës kryeministrit Luigi Di Maio. Ky i fundit akuzoi Francën se po shfrytëzon Afrikën dhe po nxit emigracionin. Deklarata e zëvendës kryeministrit italian Luigi Di Maio se Franca shfrytëzon Afrikën dhe nxit emigracionin nuk i ka pëlqyer as pak autoriteteve të Parisit. Këto të fundit thirrën ambasadoren italiane në vend Teresa Castaldo. Të dielën Di Maio i kërkoi Bashkimit Evropian të vendosë sanksione kundër Francës. Sipas tij, Franca nuk e kishte ndalur kolonizimin në shtetet afrikane. Qëndrimin e tij zëvendës kryeministri italian ripërsëriti edhe një ditë më vonë. Io non credo che sia un caso diplomatico. Nuk mendoj se është një rast diplomatik.
Franca është një prej atyre vendeve që duke printuar para për 14 shtete afrikane, pengon zhvillimin e tyre ekonomik e kontribuon në faktin se refugjatët largohen dhe vdesin në det. Nëse Europa do të tregohet e guximshme, duhet të luftojë çështjen e kolonizimit në Afrikë. Burimet diplomatike franceze të cituara nga agjencia italiane ANSA i cilësuan komentet e Di Maio si armiqësore dhe si pa asnjë shkak, duke konsideruar partneritetin mes dy vendeve. Tensionet vinë ndërsa 170 emigrantë besohet të jenë mbytur në 2 tragjedi të ndryshme në det. Parisi dhe Roma janë përplasur edhe në të kaluarën për çështje që kanë lidhje me emigracionin. Vitin e shkuar Franca kritikoi Italinë, pasi nuk lejoi ankorimin e anijeve që kishin shpëtuar emigrantë në detin Mesde. Një ditë pasi kryeministrja Theresa May zbuloi planin B për Brexit, ligjvënësit britanik nisën të parashtrojnë propozime alternative. Nga ana tjetër, Bashkimi Evropian thotë se nëse Londra do të ndryshojë kërkesat, edhe ata do të bëjnë një gjë të tillë. Parlamentarët britanik po prezantojnë planet e tyre për të ndryshuar rrjedhën e Brexit në prag të votimit të marrëveshjes së rishikuar të kryeministres Theresa May. Mes ndryshimeve që propozojnë ligjvënësit janë planet për parandalimin e një Brexiti pa marrëveshje dhe shtyrjen e afatit të divorcit me BE-n. Theresa May zbuloi të hënën planin e saj B për daljen nga Unioni, por ndryshimet me ujdin fillestare të rrëzuar nga parlamenti ishin minimale. Kryeministria tha se do të fokusohej të modifikonte mekanizmin që synon të parandalojë kthimin e kufive të fortë me Irlandën e Veriut. Por nga BE vijnë sinjale se rinegocimi i kësaj çështje ka pak gjasa të ndodhë. Për ne marrëveshja e divorcit e cila përfshin protokollin mbi Irlandën e Veriut ishte më e mira e mundshme. Kryenegociatori i BE-s shtoi se nëse Britania do të ndryshojë kërkesat, edhe ata do ta bëjnë. Gjatë fjalimit të sënës, May njoftoi gjithashtu heqjen e tarifës për i 65 poundësh që qytetarët e BE-s duhet të paguanin për të jetuar në Britani pas Brexitit. Kryeministra përjashtoi mundësinë e një referendumi të dytë, me pretendimin se kjo gjë do të krijonte precedent të rrezikshëm. Nga ana tjetër, ish kryeministri britanik David Cameron, i cili edhe nisi divorcin kaotik me Brukselin, nuk e kishte menduar kurrë se referendumi do të mbahej. Këtë e tha presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk, sipas të cilit Cameron u bë viktima e vërtet e fitores së tij. Ndjekim deklaratën e Tusk. E pyeta David Cameron përse vendosi të zhvilloj referendumin kur ishte kaq i rrezikshëm e madje një budallallëk. U befasova dhe trondita se arsyeja e vetme kishte qenë partia e tij konservatore. Ai tha se ishte i sigurt që referendumi nuk do të mbahej, pasi partneri i tij i koalicionit, Partia Liberal-Demokrate, do ta bllokonte idenë, por çuditërisht ai fitoi dhe nuk kishte më partner koalicioni. Në mënyrë paradoksale, David Cameron u bë viktima e vërtetë e fitores së tij. Ne do të kalojmë në sport. Skënder Gega dhe Partizani një rrugtim që do të vazhdojë edhe për një vit e gjysmë. Pas ecurisë mjaft të mirë të skuadrës në gjysmën e parë të sezonit, ku të kuq kryesojnë kategorinë superiore, klubi i dha besim trajnerit edhe për më tej. Gega rinovoi kontratën deri në vitin 2020, duke hedhur firmën në praninë e drejtorit të përgjithshëm të klubit, Olsi Rama. Gjatë emërimit të Partizani në fillim të sezonit, marrëveshja me 55 vjeçarin do të rishikohej pas 6 muajve të parë. Puna e drejtuesit të stolit, krijimi një skuadre konkurruese dhe fakti që kryeqytetasit janë pretendent për titullin bën që trajneri të vazhdojë rrugtimin te Partizani. Turistët që vizitojnë këto ditë Parisin nuk do të mund të ngjiten dot në kullën e famshme Eiffel. Rreshjet e dendura të Borës detyruan mbylljen e monumentit simbol të kryeqytetit francez. Një stuhi bore po mban të mbërthyer Francën, duke shkaktuar jo pak probleme në qarkullim. Autoritetet kanë aktivizuar alarmin portokalli dhe po ndjekin një plan për të mbrojtur të pastrehet. Në një atmosferë magjike, shtëpia e famshme e modës Christian Dior prezentoi koleksionin e ri pranver ver 2019. Pasalela u shndrua në një tent cirku ku nuk munguan akrobacitë e klounët. Mes ëndrrës dhe realitetit, e tillë ishte shfaqja e Christian Dior në Paris. Stilistja Maria Grazia Chiuri kishte zgjedhur atmosferën e cirkut për të shpalosur koleksionin e ri Haute Couture pranver ver 2019.
Modelet mbanin aksesor rozëllitës, nga kufjet tek çizmet me xixa. Materialet ishin të lehta si mëndafshi dhe organza, ndërsa format voluminoze. Fustanet frymëzoheshin nga tendat e cirkut dhe nuk mungonin as klonët. Gjaketat dhe pantallonat me prerjen perfekte të kujtonin atë të zbutësve të kafshëve në cirk, por duke ruajtur feminilitetin. Vlova se ka shumë referenca me botën e modës. Në çdo rast, cirku është diçka që lëviz rreth botës dhe ndryshon qytetin kur mbërrin. Është si java e modës, e cila kur mbërrin në Paris apo Milano, ndryshon atmosferën. Mes të ftuarve në shfaqjen e titulluar Parada e ëndrave të Dior, ishin aktoret Felicity Jones dhe Rachel Brosnahan. Ne risjellim në vëmendje zhvillimet kryesore të këtij ditari. Drejtuesja e krimeve të rënda u përball sot me Komisionin e Pavarur të Kualifikimit, konstatohen probleme me pasurinë dhe për çështjen Shullazi. Ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka apelon palët politike të bëhen bashkë për çeljen e negociatave. Diplomati i BE-s theksoi operacionin Forca e Ligjit dhe reformës zgjedhore. Por opozita do të nisë tim protestash në mbledhjen e kolegjit të kryetarëve. Partia Demokratike vendos për strategjinë e aksionit opozitar. Në agjendë data 20 shkurt. Luigi Di Maio zëmëron Francën. Deklarata e zëvendës kryeministrit italian se Franca shfrytëzon Afrikën dhe nxit emigracionin ka shtyr autoritetet e Parisit të thrasin ambasadorin italian në vend. Në një atmosferë magjike, shtëpia e famshme modës Christian Dior prezentoi koleksionin e ri pranver ver 2019. Pasarela u shndrua në një tent cirku ku nuk munguan akrobacitë e klonët. Tekniku 55 vjeçar Skënder Gega dhe klubi Partizanit kanë rinovuar sot kontratën me Spalve, e cila do të jetë e vlefshme deri në vitin 2020. Të nderuar shikues të ekranit të A2 CNN, kjo ishte gjithçka e përgatitur për ditarin e orës 13. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe bashkë ndajemi këtu.